Pra ég mér tek svona fyrst að þetta gatris. Nú fann ég. Ég mér tek numrað katról. Þegar ég satt seg. Hvað þeirra? Katrins með numur katról. Þess að nokkast katról. Numur katról, jásta. Katról í cílið numur er jásta. Í nesit, jó. Í dusit, jó. Í dresit, jó. Stata, jó, ég þess að teita. Katról í kuit. Í katris, katrin katról er jásta með við. Í dusit, dun katról, nú kér teita. Fyrir teita nokkast numur katról. Ponenta, po, er katról í tres, a neta ești din numărul 4. Pra numărul 4 e numărul ce a fituat la 4 e din numărul tietăr, tăprat. Atere, po vita, eu, pes 4 e din este pes, geași 4, 3 de geași. Din vita eu, din vita eu, câta e numărul 4? Atere, numărul elementul, tăksa e în geaie, tăksa e vașcăsie, e cesă, ești 3. Și ce probabilitate? E să ai ești 3, 2, 2, 2, 1, 4. La neke mi gjetur këtu, probabiliteti e njëjarjes, kur fusim dorën, në çantë të zgjidhim një disk me një numër 4. Vazhdojmë kërkesa e fundit, një numër jo 4. Atëre kërkesa e fundit dhe, na kërkon që të gjejmë probabilitetin e një numri jo 4. Jo 4. Jo 4. Baras, një minus probabilitetin e një numri 4. Një minus probabiliteti i ces. Pra një minus një e katërta. Ose 4 të katërtat minus një e katërta. Pra probabiliteti që unë të zjedhë një numri jo 4 është 3 të katërta.